Seriosa, viu? Nossa, ficou com muito. Tërsinë e problemeve që hasin shqiptarët në lidhje me shëndetin, ai që prek më shumë jetën tonë të përditshme janë dhëmbët. Pakujdesia ndaj tyre mund të shkaktojë sëmundje të ndryshme si probleme kardiake, kancerin oral, diabetin e të tjerë. Nga goja fillon gjithçka për organet e brendshme të organizmit. Sëmundjet më të shpeshta janë të mishrave të dhëmbëve, siç është paradontoza, që nga mosha 3 vjeç dhe deri në mosha më të hershme duhet të interesimi të jetë maksimal. Në përgjithësi janë femrat, por dhe meshkujt nuk janë ngelen mbrapa, sidomos sot. Disa nga produktet që shkaktojnë dëmtim serioz tek dhëmbët janë duhani, kafeja, si dhe ushqimi në fast food. Ka nga ato produkte ushqimore që në ndimojnë në mirëmbajtjen e higjienës së gojës, si molla, banania, por sa vëmendje kushtojnë qytetarët higjienës orale. Si pas mendimit tuaj, shqiptarët e kanë kulturën e higjienës orale për dhëmbët? Si pas mendimit tim, shqiptarët nuk e kanë atë shumë kulturën për higjienën orale. Unë mendoj se po. Jo edhe shumë sa duhet. Sa e ditë i lanë dhëmbët? Një herë. Një pjesë kujdes. Kujdesen e sa duhet. Vajzat, mendoj, imi shumë të ndërgjeshme për të qenë të bukura. Nga ekspertët dhe qytetarët, mësojmë se grupë moshe e cilë kujdeset më tepër për higjienën e tyre orale janë rinia për shkakt estetikës dhe moshe e tretë për shkakt nevojës. Gjithsesi nga opinionet, mësohet se shqiptarët akoma nuk kujdesen si që duhen për higjienën e tyre orale. Shqipëria përbën një realitet të dhimbshëm për personat me sindromin Down. Individ të tillë mbartës të këtij sindromi në pranimin të kushteve sa më të mira do të mund të integroheshin në shoqëri dhe të kontribuonin për zhvillimin e saj,
pikërisht prania e kushteve të papërshtatshme dhe indiferenca e shoqërisë ka bërë që këta persona të ndihen të braktisur. Në një prononcim për mikrofonin ton, drejtuesja e qendrës për fëmijët me aftësi të kufizuara Jonathan Orada Kita shprehet se situata në vend është jashtëzakonisht e papërshtatshme për këtë individ. Kushtet për integrim edhe mundësitë që shoqëria ofron për integrim janë shumë të limituara. Duke punuar shumë në këtë drejtim, komuniteti do të ndërgjegjësohet, arsimi do ketë mundësi të përshtatet me nevojat specifike që mund të kenë individet me sindromën Down, dhe po kështu dhe kujdesi shëndetësor. 21 mars 2014 shënon për vjetorin e 9 ditës botërore të sindromës Down, e njohur ndryshe dhe si sindromi i kromozomit të tre fisht 21. Por sa të informuar janë shqiptarët në lidhje me këtë të çrregullim gjenetik. Sindroma Down është një sëmundje që trëm shumë popullsinë tonë. Më shumë akoma popullsia klinë dhe shteti merren pak me fëmijët që lindin Down. Diferencë bën sa merresh me këta fëmijë, ka prej tyre ndaj të cilë po të investohet shumë, këta i afrojë shumë një fëmijë gati normal, themi. Ndërkohë që po të lijen në të tyre, në ares, atëre se lojtë situatë që vindohet. I dhujtë të ndëra dhe pasionet të tyre janë identike me tonat. Diferencën e bën një kromozom më tepër. Integrimi i personave me sindromin Down në shoqëri është vërtet i mundshëm edhe në realitet. Le t'u japim atyre mundësinë të vijnë në provë dhe do të zbulojmë se të jeshi ndryshëm është diçka normale. Data 22 mars